jo keq për një fundjavë, por që gjithsesi do të ngelet aty në agjendën që do ta realizojmë shumë shpejt. Por le të vazhdojmë. E pasi shënuar, domethënë. Po, patjetër, vendet bukura. Me që jemi tek ngjarjet ndërkombëtare, pra, edhe një vizitë në Kotor. Katar, ose si thoshin dikur. Ja ku e kemi në ekran edhe Rosario Bedo midis nesh, zotrin çdo të premte për të folur për ngjarjet që dominuan lajmet nga bota këtë javë. Mirëmëngjes Rosario. Mirëmëngjes Bendi dhe Ulona. Dhe e fillojmë aty ku është dhe interesi më i madh natyrisht për sa i takon dhe vaksinës, e kemi thënë dhe në ditët që kemi lënë pas, pra ishte lajmi i momentit fakti që vaksina jo vetëm si thua u aprovua, por më në fund edhe Britania e Madhe do të fillojë, pra nga java që vjen, ta aplikojë atë. Dhe duket që si thua është një lloj entuziazmi dhe siç janë shprehur shumë dhe lider të ndryshëm evropian, po shikojmë një dritë në fund të tunelit apo jo? Vërtet, ashtu është. Britania e Madhe u bë vendi i parë, nuk pritej në fakt, ishte thënë që do të nisej shumë shpejt vaksinimi. Megjithatë, ishte Britania e Madhe ajo që dha lajmin e para, duke i dhënë dritën jeshile vaksinës së Pfizer dhe BioNTech. Tha që do të fillojë javës tjetër vaksinimi. Në një reagim ministri i Shëndetësisë ditën e dieshme ka thënë që është çështje orësh, pasi pritet që vaksinat e para të injektohen pra ditën e martë që në orën 7 të mëngjesit. Janë bërë gati 50 spitale ku do të kryhet vaksinimi i popullsisë. Sigurisht janë përcaktuar disa kategori të cilat do t'i nënshtrohen të parat vaksinimit. Do t'jenë ata pjesëtarët e stafit dhe gjithashtu personat që jetojnë në institucionet të kujdesit shëndetësor, personat të shtruar në spitale, stafi i spitalit, ata mbi 80 vjeç, të cilët pra do t'i nënshtrohen të parat vaksinës. Megjithatë, dozat nuk janë të mjaftueshme për të gjithë këtë kategori që në fillim, pra do të ketë nën kategorizime edhe brenda këtij grupi. 800.000 vaksina do të mbërin fillimisht, që do të fillojnë pra të injektohen që ditën e hënë, do të jenë nga 2 doza, të mjaftueshme për 400.000 njerëz, pasi dihet që injektohen 2 doza në arkun kohor të 2 javëve. Profesor, këto janë, më fal, pyetje, janë të Modernës apo janë të është vaksina Pfizer dhe BioNTech. Pfizer dhe BioNTech është e para e cila ka aplikuar për të marrë dritën jeshile nga entet rregullatore dhe pikërisht është e para që aprovohet pra për përdorim masiv. Pra kur ta shënojmë në kalendarin historik ishte vaksina e Pfizerit që u bë. Vaksina e Pfizerit, po, bashkëpunimi amerikano-gjerman, është kompania gjigante farmaceutik Pfizer. Nuk është pak e çuditshme Rozalba se duke patur parasysh Britaninë e Madhe, mendonim që ndoshta ajo që do të u prodhua atje, pra do të ishte ti thua me forcat tona. Vërtet, po duket se vaksina AstraZenecës është vaksina pra që prodhohet pra në Britaninë e Madhe, ka stopuar pra në pritjet, po zhvillon disa eksperimente të reja, megjithatë duke parë këtë garën e vaksinave pritet që shumë shpejt edhe kjo të dalë në treg, mendohet nga fundi i dhjetorit do të aplikojë të paktën për t'u aprovuar. Ajo që ka ndodhur është që Shtetet e Bashkuara tani po pyesin Task Force amerikane është thirrur nga presidenti amerikan për të pyetur pse Britania e Madhe po e nis vaksinimin përpara Shteteve të Bashkuara, janë ngritur pikpyetje. Ndërkohë, mjeku Anthony Fauci ka dalë në një deklaratë dhe ka thënë që Agjencia Rregullatore Amerikane, ajo e barnave dhe ushqimit, është më e kujdesshme pra në rishikimin e të dhënave të vaksinave, ka marrë të dhënat e Pfizer dhe BioNTech që prej nisjes së eksperimenteve dhe po shqyrton mira dokumenta një për një për qenë e sigurt, pra ndërkohë që do t'i japi dritën jeshile dhe ka kritikuar entin rregullator britanik që nuk ka qenë aq i kujdesshëm sa Shtetet e Bashkuara për të justifikuar në këtë mënyrë pse Britania e Madhe po e nxjerr në treg vaksinën përpara Shteteve të Bashkuara në një kohë që në këtë vend po numërohen mijëra viktima çdo ditë, ka pasur një rekord prej 3.000 viktimash dhe dihet që atje vaksina është jetësore. Megjithatë, Britania e Madhe ka sqaruar se ka qenë shumë e kujdesshme në rishikimin e të gjitha të dhënave, duke thënë pra se nuk ka asnjë motiv për të shqetësuar pra për vaksinën, vaksina është e sigurt derisa ka marrë dritën jeshile dhe për këtë arsye po hidhet në treg. Duke mbetur tek Shtetet e Bashkuara, do të mblidhet enti rregullator aty Agjencia për Ilaçet dhe Barnat në datën 10 dhjetor dhe pritet që vaksinimi të fillojë në 11 dhjetor në Shtetet e Bashkuara. Edhe atje do të jetë vaksina e Pfizer dhe BioNTech që do të jetë vaksina e parë që do t'u jepet njerëzve pra, për të ndjekur më pas nga Moderna. Në fakt, me që jemi tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, doja të ndalesh atë diçka, se vaksinat janë mirë e bukur, siç e the, nuk ka mjaftueshëm për gjithë fillimisht, apo bëhet ky kategorizim, duhet bërë në 2, pra bëhet një herë pastaj mbas 28 ditësh bëhet prapë, apo mbas 2 javësh, varet se si e ka vaksina. Megjithatë, një nga gjërat që është vënë re është se edhe midis njerëzve që nuk janë, se janë
të ndikuar nga teoritë e konspiracionit, ka një merak. Që këto vaksina janë bërë disi më shpejt, siç është thënë shumë më shpejt nga ritmi i zakonshëm i arritjes së një vaksine dhe rreth 30% e popullsisë në disa shtete pra ndihen të merakosur nëse do e bëjnë apo s'do e bëjnë. Dhe pam që 3 ish president kanë vendosur pra që ta bëjnë në televizion, të shpohen live. Edhe Biden u bashkua gjithashtu me deklaratën e tij, po. Do thoya 3 ish president që edhe po mbushin vakuumin politik që është në Shtetet e Bashkuara tani. Presidenti amerikan Donald Trump ka marrë meritat për faktin që vaksina është prodhuar shumë shpejt, megjithatë nuk ka dalë të qetësoj publikun dhe t'i sigurojë se vaksina që do të marrë dritën jeshile është e sigurt pra që ata mund t'i nënshtrohen asaj. Pasi është e vërtet Blendi, ka skepticizëm të madh lidhur me vaksinën, pavarësisht se situata në Shtetet e Bashkuara është kritike, flitet për 100.000 të shtruar në spital, një numër rekord, një ditë më parë ka pasur 3.000 viktima. Situata është vërtet kritike dhe vaksina duket sikur është mjaft e nevojshme tani për ta nxjerrë Shtetet e Bashkuara nga këtë terr ku është zhytur. Megjithatë, skepticizmi ekziston, pikërisht për faktin se qytetarët i druhen kalimit të etapave në krijimin e vaksinës. Normalisht do duhej një dekadë për ta krijuar vaksinën, një vaksinë normale, e testuar për të parë efektet afatgjata. Vaksina kundër koronavirusit është krijuar në një kohë rekord prej 10 muajsh. Dhe pikërisht ky fakt pra ka nxitur 3 ish president të dalin në skenë, të ofrohen për t'ju nështruar vaksinës përpara kamerave, pra për të mundur atë skepticizmin publik, për të nxitur, për të inkurajuar pra besimin e publikut tek vaksina. Ka qenë presidenti amerikan Barack Obama, George Bush, edhe Bill Clinton, të cilët kanë shprehur interes pra për t'ju nështruar vaksinimit përpara kamerave. Pëlqeu shumë ky moment që po shikojmë tani. Shumë bukur është fakt, shumë domethënë. Ky është është pamje nga arkiva, kanë përshtypjen ka qenë një tjetër herë kur ata sepse kanë bashkëpunuar edhe në krizat më parshme ish president. Po, besoj që është një mesazh shumë i fortë ky për popullin amerikan, kjo idea e të qenurit bashkë, pra e bashkimit pavarësisht politikës dhe gjyrave. Dhe mund të, nëse do të bashkojë, si zor, por mund të bashkojë dhe zoti Trump, pra nëse Biden është bashkuar bëheshin 4, me zotin Trump do të bëheshin 5 president. Trump mendon të dalë në skenë, megjithëse do të ishte jetësore pra që të merrte një rol më aktiv tani që Amerika po vuan kaq shumë. Ekspertët kanë paralajmëruar se pavarësisht se vaksina do të hidhet në treg për çështje javësh, besohet nga mesi i dhjetorit, situata nuk do të ndryshojë për muajt e afërt, do të ketë 3 muajt në vijim, janë cilësuar do të jenë si më të vështirët në historinë amerikane sa i përket një krize shëndetësore. Është një paralajmërim i zymt, flitet që viktima do të shtohen shumë dhe prandaj do të ishte shumë e rëndësishëm që Amerika të kishte tani një leadership të theksuar dhe të fortë pikërisht për ta udhëhequr drejt jashtë tunelit të errët ku gjendet tani. Për ta mbyllur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bëri përshtypje bënte xhiron e Twitterit edhe ku diun në Fox News, emisioni i preferuar i presidentit Trump, Fox and Friends, njëri nga folësit, kolegët tanë atje, fliste për shtetin e tij nga Kansasi, ku thoshte se në kontet që kishin mbajtur maskën, numri të infektuarve kishte rënë dhe në kontet që nuk e kishin mbajtur maskën, numri të infektuarve kishte kapur kulmet. Me sa duket thoshte ai, bas 270 ca mijë të vdekurve, maskat funksionojnë. Në një televizion i cili ka promovuar vazhdimisht që maskat nuk funksionojnë, me sa duket, maskat funksionohen. Konstatimi i vonshëm. Dhe kur shumë njerëz mungojnë nga shtëpitë e tyre. Ndërkohë, ka dhe një vaksinë tjetër, ajo do të quhet Martiri Fakhrizadeh, është vaksina iraniane në nder të shkencëtarit bërthamor i cili u vra. Pati po, atentat. E vërtet, Irani është rikthyer edhe një herë në qendër të vëmendjes ndërkombëtare. Ka qenë Fakhrizadeh, ka qenë një prej emrave më të njohur pas programit bërthamor, ka punuar që prej viteve 1989 dyshohet për krijimin ka zhvilluar studime për krijimin e një bombe bërthamore dhe ka qenë shpesh në shënjesër të kritikave të Izraelit si njeriu kryesor pra pas programit bërthamor. Pikërisht për këtë arsye mendohet që Izraeli ka gisht në vrasjen e tij. Iraniani akuzon Izraelin dhe një grup opozitar në ekzil për vrasjen e shkencëtarit. Izraeli as nuk e ka mohuar dhe as nuk e ka apohuar. Është për të çuditur fakti, nuk dihet nëse Izraeli e ka njoftuar nëse do të zhvillonte një sulm kundër shkencëtarit, është konsultuar me Shtëpinë e Bardhë me presidentin amerikan, por në të kaluarën Izraeli nuk ka marrë asnjëherë një vendim të tillë pa u konsultuar me Shtetet e Bashkuara dhe pak i afër para sulmit sekretari i Shtetit
Mike Pompeo ka qenë atje për një vizitë shtetërore, ka qenë në rajon dhe është diskutuar sigurisht me Iranin. Besohet se sa më shumë se për të minuar programin bërthamor të Iranit, sulmi sipas disa analistëve ka pasur më shumë qëllim të minojë mundësinë e rikthimit në tryezën e negociatave të Iranit me fuqitë botërore pra për programin bërthamor në prag të marrjes pushtetit të Joe Biden. Ka pasur shumë spekulime në fakt mbi sulmin, kanë qenë të paqartë dhe mënyra se si është zhvilluar ai. Fillim është folur për një sulm terrorist, kanë qenë të përfshirë, ka pasur një përleshje të armatosur, pastaj është thënë që ka qenë i telekomanduar, ka shumë pikpyetje. Megjithatë, u druajt se Irani mund të merrte ndonjë veprim, mund të sulmonte Shtetet Bashkuara, duke dyshuar që mund të qëndronin pas, por deri tani ka sulmuar dhe ka akuzuar vetëm Iranin. Ndoshta dhe Irani po tregohet i kujdesshëm Izraelin ndjes, po tregohet i kujdesshëm për të mos i cënuar raportet pikërisht në prag të ardhjes në pushtet të Joe Biden, duke shpresuar pra për një ripërtëritje të marrëdhënieve të krisura shumë me Shtetet Bashkuara. Do shkojnë në fakt sepse shteti iranian të paktën deri më tani është betuar për akmarrje, kështu që të shohim se si do të ndikojë kjo pastaj edhe në sidomos në prag është një vjetor i vrasjes Qasem Sulejmanit, generalit iranian, forcave elite iraniane, dhe pritet që mund të ketë ndonjë veprim të Iranit. Irani nuk do tani, po tregohet shumë i matur. Shumë interesant ishte edhe lajmi që kishe dje, Rosalba, për një mundësi që administrata Biden të lëviz mekun nga Shqipëria, si thua, për të rregulluar marrëdhëniet me Iranin, diku në Etiopi apo në brigjet e detit Kuq, siç po dëgjoja nga ti. Në fakt ka qenë deklarata, ka qenë një intervistë 30 sekonda. Ish këshilltarit të Biden për lindjen e mesme. Megjithatë duhet parë me interes ajo që ka thënë ai, pasi ka qenë ish këshilltar i ngushtë i Biden dhe pritet të ketë një rol në administratën e re amerikane, dhe ai mendon që do të ishte mirë që për hir të ripërtëritjes marrëdhënieve me Iranit, për të ndreshur marrëdhëniet me Iranit, pra do të ishte mirë që të sakrifikohej meku mbështetja e amerikanëve ndaj mujahedinëve që gjenden në Shqipëri dhe sugjeron pra zhvendosjen e tyre drejt Etiopisë ose brigjeve të detit Kuq. Jemi në fund. Shumë faleminderit, Rosalba Belo, zotëri me premte për folur për ngjarjet nga bota.